Aroma e pranverës ndihet, një stin e res apo erdhje mbushur me ngjyra ngrohtësi. Kësaj stine i shtohen ushqimet e mrekullueshme pranverore. Dieta e pranverës na lejon të pastrojmë organizmin nga teprimet e dimrit dhe të humbasim peshë me një dietë me pak kalori, por jo tepër restriktive. Në përgjithësi këshillohet të ndiqet për 2 javë ose 1 muaj në mënyrë që të hiqen disa kile, por me kusht që dhe pas dietës të vazhdoni të ushqeni në mënyrë të shëndetshme dhe të ekuilibruar për të evituar të rimerni përsëri kilet që humbët në kohë të shkurtër. Kjo është një dietë që duhen evituar ushqimet me kalori dhe të konsumojmë ushqime tipike të pranverës, disa prej të cilave kanë një efekt të fortë detoksifikimi e të cilat ndihmojnë në humbjen e peshës. Për këtë arsye duhet përfituar nga vetitë e ushqimeve sezonale për të përballur më mirë me kohën e vështirë që mund të përjetojmë në tranzicionin nga dimri në pranverë, me avantazh edhe për humbjen e peshës. Është gjithashtu e rëndësishme të konsumoni shumë çaj radietik dhe të merrni rregullisht me aktivitet fizik. Nëse dëshironi të keni rezultate me dietat në përgjithësi, është mirë të ndryshoni stilin e jetesës në 360 gradë.